Durrës jam rame. A ja çove dy paketat Lalierit apo jo? Apo po i ru për naj tjetër? E di veti. Më tha një nga tut këtu. O Lul, mos fillosh naj biznes me import cigaresh, se s'ke për t'ja dalë dot me paketa për këto tonët në burg. E, më ram, më ram. Njëre të humor me shokët e mi. Ja ku i ke, shokët e mi të Durrësit, të Krujës, Fushkrujës, të Shijakut. Po shokët e tu ku i ke, më rame? Ku e ke Lalierin, më ram? Ku e ke Terin, më ram? Ku e ke, më ram, Gjush Akulloren? E, më ram. Po Lir Beqen? Po Ben Ametajn? E, ram, ram. Qa do i çojmë Jurgis Çyrbjes, o rame? Se s'ja mush dot menjen vetëm me cigare atij. Ka dalë gjithanej duke thonë që votat i mora për Ramën, jo për vete. Kujdes Rame, se s'ta dal dot as me fabrikë duhani ma.